Tregu i fruta perimeve në hyrje të qytetit të Beratit zhvillohet në mes të katër rrugëve, ndërkohë që janë vetë tregtarët që ankohen, pasi ndihen në faj që ofrojnë këtë shërbim për konsumatorët. Frutat dhe perimet tregtohen në tokë, duke ofruar produkte të pasigurta për shëndetin e konsumatorëve, ndërkohë që sipas tregtarëve, edhe pse paguajnë taksat, bashkia prej vitesh nuk ka ndërhyrë për të bërë investime në këtë treg. Po çka këto kushe mërdhe çatë? Ka kushe më? Ço është? Kuri mas, ta ka dalë. Se shpumë më bimë, si për së paguajim? Taksë në mërë të mamë e. Këtu është për faqet të zez, është në rrugë, me plëhur, me shi, me djel, me të tëra. Ne kërkojmë nga bashkia Beradit, në bëhet një markat, po në rrugë shiten, nuk kemi një vend të dur që në duhet. Ne kërkojmë nga ana e bashkisë, që të na bë një vend që tjetë me mbulesë edhe me dollape. Përsa i përket pagesës ditore, ne jemi detyruar ta paguajmë të pagesën. Kjo situatë në qytetin e Beratit vijon prej 16 vitesh, ndërkohë që qytetarëve i ofrohet një shërbim jashtë çdo standardi higjieno-sanitar.